Kreu i komunitetit të Bektashinve, Haxhi Baba Edmond Brahimaj, ka shtruar një darkë iftari me rastin e muajit të bekuar të Ramazanit. Kryegjyshi Bektashi tha se ky muaj sakrifice thret njerëzimin për më shumë dashuri e harmoni në familje e shoqëri. Në ky muaj të sakrificës, të dashurisë, të paqes, të mirësisë njerëzore, ku lutemi, falemi, që të kemi mbarësi, kemi jetë lumtur, jetojmë të bashkuar. Gjithashtu, me këtë mund të madhërushëm, uroj dhe bekoj të gjithëve të na vejmë mbarë në punët tona të përditshme, në familje tona. Në darkë merrnin pjesë përfaqësues të Bashkësisë Islame të Kosovës, Maqedonisë e Malit të Zi, ministri i Mirëqenies Sociale Bleni Klosi, deputet, diplomatë, njerëz të medjas.